Shkëlzen Gashi ka reaguar ndaj kritikave për pasaktësinë e ekspozitën për masakrat në Kosovë, duke sqaruar se të dhënat janë bazuar në listën e hartuar nga Humanitarian Law Center e udhëhequr nga Natasha Kandić. Sipas tij, kjo është lista e vetme gjithëpërfshirëse që ekziston aktualisht, pasi Kosova ende nuk ka një listë zyrtare të gjithë të vrarëve gjatë luftës në 1998-99. Gashi ka theksuar se mospërputhjet në të dhëna përfshirë rastin e masakrës në burgun e Dubravës, ku disa viktima figurojnë si të armatosur, janë pjesë të listës së HLC-s dhe nuk janë përcaktuar nga organizatorët e ekspozitës. Ai përmendi se rastet e ngjashme vërejën edhe në masakrën e Mejës dhe masakrën e Reçakut. Ai shtoi se verifikimi i detajuar i statusit të viktimave ende nuk ka qenë përgjegjësia e organizatorëve, por e institucioneve shtetërore, duke bërë thirrje për hartimin e një liste zyrtare të saktë dhe gjithëpërfshirëse. Por Fondi për të drejtën humanitare i ka përgënjeshtruar deklaratat e autorit të librit Masakrat në Kosovë, Shkëlzen Gashi, i cili mbrëm tha se të dhënat për librin e tij, të cilat u paraqiten edhe në ekspozit, janë marrë nga HLC-ja. Bekim Balaj nga Fondi Humanitar, në një përgjigje për paparacin, ka thënë se të dhënat e paraqitura në ekspozitën e Gashit nuk përkojnë as pak me të dhënat e tyre. Sipas Blakajt, në listën e përpiluar nga Fondi Humanitar nuk ceket askund se a ka qenë të armatosur viktimat në momentin e vrasjes apo jo në burgun e Dubravës. Në listin tonë nuk ceket askund se ata kanë qenë të armatosur në momentin e vrasjes. Ne kemi një listë me viktimat dhe të dhënat e tyre, por nuk e kemi paraqitur nëse kanë qenë të armatosur apo jo, ka thënë Blakaj. Përveç kësaj, ai ka thënë se është dhe numri i viktimave në burgun e Dubravës që është paraqitur ndryshe nga Shkëlzen Gashi, me të dhënat që kanë ata si organizat. Në të kaluarën kemi pasur një takim ku i kemi ftuar të gjithë të mbijetuarit e kësaj masakre dhe në listën e kemi rreth 110 të vrarë, por as numri i viktimave nuk është paraqitur saktë nga Gashi, ka thënë Blakaj. Edhe drejtoresha e Fondit për të drejtën humanitare, Natasha Kandić, në një komunikat për mediat, ka thënë se në ekspozitën e Shkëlzen Gashit ka shumë pasaktësi rreth masakrave të ndodhura në Kosovë dhe se e njëjta duhet të largohet nga publiku. Ajo gjithashtu ka thënë se është shqetësuese përpjekja e Shkëlzen Gashit për të hedhur përgjegjësinë tek Fondi për të drejtën humanitare, duke përkujtuar edhe faktin se Gashi ka gabime edhe në librin e vet. Është shumë shqetësuese që Shkëlzen Gashi përpiqet ta zhvendosë përgjegjësinë për këto gabime te Fondi për të drejtën humanitare. Kjo përbën një përpjekje për të diskredituar bazën më të besueshme të dhënave për viktimat e luftës në Kosovë, thuhet në reagim. Ne konsiderojmë se ekspozita në formën e saj aktuale duhet të hiqet nga hapësira publike. Njëkohësisht është e domosdoshme të ndërpritet paraqitja arbitrare dhe jo profesionale e krimeve dhe fatit të viktimave. Ndërkohë, Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës përmes Departamentit për hetimin e krimeve të luftës ka njoftuar se po ndjek me vëmendje zhvillimet rreth ekspozitës Masakrat në Kosovë 98-99 e vendosur në sheshin Nën Tereza të Prishtinës. Sipas njoftimit, prokuroria do t'i nënshtrojë çështjen një vlerësimi të detajuar për të përcaktuar nëse ekspozita përmban elemente që mund të sjellin përgjegjësi penale në përputhje me kompetencat ligjore dhe mandatin e prokurorit të shtetit. Ky reagim vjen pas shqetësimeve të ngritura nga qytetarët dhe figurat publike lidhur me përmbajtjen e ekspozitës dhe ndikimin e saj mbi kujtesën historike dhe ndjeshmërinë kolektive.